Përfundimi i numërimit të votave për subjektet zgjedhore i ka hapur rrugë atij të kandidatëve. Megjithëse ishte paralajmëruar që procesi do të fillonte në orën 9 të kësaj të mërkurë, në asnjë nga 4 KZ-të të Bashkisë Durrës nuk është respektuar ky orar. Do të jemi në ambientet e jashtme të Pallatit të Sportit Ramazan Njala, këtu në orën 9 do duhet të kishte filluar numërimi për kandidatët preferencial, por megjithëse ka kaluar 1 orë nga ajo e përcaktuara, ende nuk ka asnjë gjurmë të komisionerëve për të filluar këtë proces. Gjendemi në KZ numër 22, e cila është stacionuar në ambientet e palestrës së shkollës nëntëvjeçare Marie Katrinini, megjithëse ora shënon 11, as këtu nuk ka nisur procesi numërimit të votave të kandidatëve. Ndodhemi në KZ numër 23, e cila është vendosur në palestrën e shkollës së mesme artistike Jan Kukuzeli, këtu sa po ka nisur numërimi për votat e kandidatëve, si në të gjitha KZ-t e tjera të Bashkisë Durrës, numërimi këtu ka nisur me 2 orë vonesë. Do duhet të kishte filluar në orën 9 numërimi i votave të kandidatëve, por as në KZ numër 24, megjithëse ka kaluar 1 orë gjys nga fati i përcaktuar, nuk ka nisur ky proces. Është dashur mesdita e sotme për t'i hapur rrugë këtij procesi që do të përcaktojë emrat e deputetëve të Kuvendit të Ri të Shqipërisë. Për të bërë pjesë e listës fituese, kandidatët në garë duhet të fitojnë mbi 10.000 vota.